Transporti urban nuk do nis astëhënën, edhe pse kjo është miratuar nga Ministria e Shëndetësisë. Shoqata e transportit ka bërë me dije se nuk do dalin në punë me 22 qershor pa ndryshuar protokollet dhe pa u plotësuar kërkesat e tyre. Ato i kanë deklaruar se kërkojnë një takim me Ministrinë e Infrastrukturës ose me kryeministin Edi Rama, që do parashtrojnë qartë kërkesat e tyre, pasi një gjë e tillë nuk ka ndodhur deri tani. Ne do të hapemi atëherë kur financiarisht do të jetë mundur për të hapur. Nuk mundet të hapemi. Jo, institucionet mund ta hapin, mund bëjnë çfarë duan, por pa marrë në diskutim këto 4 pikat tonat, për neve është e pamundur. Ne këtu, siç na shikoni, ne përfaqësojmë transportuesit e ndershëm që kanë 30 vite që paguajnë taksa, ofrojnë një shërbim që është një nga hallkat më kryesore të këtij vendi ton dhe nuk është marrë parasysh asgjë deri tani. Bëjnë të ditur se nëse financiarisht nuk bëhet e mundur, pra nuk plotësohen ato kërkesat tona, është e pamundur që ne të rifillojmë shërbimin. Shoqata e transportit ka kërkuar që të higjet aksiza për naftën dhe taksa për karburantin si sektorin e peshkimit, të ulet TVSH-ja nga 2% në 0% për këtë vit dhe më pas në vitin e ardhshëm të jetë 6%. Rimbursimin e kapacitetit munguar si pasojë e masave kufizuese, rimbursimin e burimit të kategorive të cilat përfitojnë transport falas.